Përshëndetje të dashur teleshikues, po japim lajmet në televizionin 4+. Klasat e 10-ta të shkollës jo publike në nënshkruesi pavarësisë në Bisefa organizuan projektin ndërlëndor të ushqej mendjen për të ushqyer shëndetshëm. Nxënësit së bashku me mësuesit bën kërkime për mënyrën e sotme të ushqyerjes, pasi ndikon drejt për së drejti në shëndetin tonë. Klasat e 10-ta të shkollës jo publike në nënshkruesi pavarësisë në Bisefa organizuan projektin ndërlëndor të ushqej mendjen për të ushqyer shëndetshëm. Nxënësit me mësuesit kujdestar Elvana Trungu dhe Klevis Gjoni bën kërkime për ushqyerjen, pasi ndikon në shëndetin tonë. Një mendje shëndetshme në një trup të shëndetshëm është mesazhi i këtij projekti, ku përfshihen disa nga lëndët mësimore. Përshëndetje të gjithëve. Dhe ja ku erdhi Marta, po quhet më mirë e Marta shëndetshme, pasi sot do të flasim vetëm për ushqimin dhe shëndetshëm. Ne do të prezantojmë projektin ndërlëndor të ushqim mendje për të ushqyer shëndetshëm. E di çfarë Kleta, që kur zgjusha na sugjeroi temën e projektit, në mendjen time erdhën pafund ide, fakte, kuriozitete rreth ushqyerjes së shëndetshme. E vërtetë, ne kemi pafund për të folur për ushqyerjen, pasi është një aspekt kryesor të jetës sonë të përditshme. Një vështrim në histori i ndihmoi nxënësit që të arrinë në përfundimin që ushqimi dhe sëmundjet janë të lidhura ngushtë me njëra tjetrën. Gjithashtu ushqimet e shpejta nuk janë të mira për shëndetin tonë. Studimet që njëri shumë tregojnë se fëmijët që nuk konsumojnë mëngjes kanë produktivitet më të ulët dhe mungesë të theksuar për qendrim. Cilat janë shkaqet që çon amerikanët drejt zgjedhjeve të tilla? Si fillim mund të flasim për koston. Siç e dim, ushqimet e shpejta kanë një kosto më të ulët se sa zgjedhjet më të shëndetshme. Qasje më lehtë, dyqanet e vogla dhe restorantet e shpejta janë më të shumta dhe ndonjëherë janë opsion i vetëm. Dhe e fundit, por jo pak e rëndësishmja, është koha e kufizuar. Ata kanë orare shumë të zëna pune, dhe gjithashtu një ritëm të shpejt jetese, gjë që qënë ata drejtë në zideje më të thjesht dhe më të shpejt. Edhe dieta e mbretëreshës së Anglisë kishte tërhequr vëmendjen e nxënësve. Queen Elizabeth started her day with a simple breakfast. She liked a bowl of cereal, often special K, sometimes with fruit. Sometimes she had toast with marmalade. On special days she enjoyed scrambled eggs with smoked salmon and a touch of truffle. Pyetësoria konsumoni apo jo mëngjes u zhvillua me nxënësit e klasave të tjera të shkollës nënshkruesi pavarësisë në Bisefa. Të dhënat kemi paraqitur në grafikën tregtar, klasa e parë deri në 35, konsumojnë mëngjes 82.2% e nxënësve dhe nuk konsumojnë 27.7%. Në klasa e 6-9 konsumojnë mëngjes 31.8% dhe nuk konsumojnë 68.2%. Në jo klasa e 10-12 konsumojnë 24.2% dhe nuk konsumojnë 25.8%. Gjithashtu nxënësit na treguan vitaminat e rëndësishme që ushqejnë trurin e fëmijëve dhe këto vitamina gjenden edhe te kuzhina e shkollës nënshkruesi pavarësisë në Bisefa. Ushqimi ka disa benefite siç janë ushqimet e fëmijëve ka disa benefite siç janë rritja e trupit, zhvillimi i mendjes dhe rritja e përqendrimit. Prandaj shkolla e ëmb i ka dhënë një rol shumë të rëndësishëm për sa i përket ushqimit, siç është oraret fikse, cilësia e ushqimit edhe higjiena. Nxënësit përgatitën edhe një recetë për croissantët, duke eliminuar sheqerin e tepërt. Treguan se sa sheqer ka Nutella që e kanë shumë qef fëmijët, por edhe të rriturit. Në fund nxënësit arritën në konkluzionin që për të ushqyer shëndetshëm, duhet të bëjmë zgjedhjet e duhura për ushqimet që konsumojmë, pasi është një investim për të ardhmen tonë. Investimin e duhur për të bërë zgjedhjet e duhura, mund të ndërtojmë një shoqërim të shëndetshëm dhe më energjik. Ushqimi i shëndetshëm nuk është vetëm një zgjidhje personale, por një investim në të ardhmen tonë kolektive. Falenderoj dhe ju përzorim për gjithë punën që keni bërë. Një duar të rëkite shumë të madhe për të gjithë ju dhe në veçantë për ardhesën dhe rëkite. Mendoj se mesazhi që ju keni dashur të përcjellni tashmë u përcjell. Radhë parë të falenderoj të gjithë nxënësit për realizimin e këtij projekti. Falenderoj të gjithë kolegët për punën e mbarosme dhe një përmendimi madh shumë për dërdorin në shkollës tonë, për suportin që na jep çdo ditë. Ju falenderoj të gjithëve. Qendra tregtare Metropol Center rihapet me ambiente të reja të rinovuara, pas një periudhe 6 mujore e mbyllur për shkak të zjarrit që ra në dhjetor të vitit të kaluar. Risia është investimi në sigurinë maksimale.
Qendra tregtare Metropol Center rihapet me ambiente të reja të rinovuara pas një periudhe 6 mujore e mbyllur për shkak të zjarrit që ra në dhjetor të vitit të kaluar. Në këtë rihapje të pjesshme, Risia është në investimin e realizuar duke ofruar siguri maksimale dhe teknologjinë e fundit sipas të gjitha standardeve evropiane, ku i gjithë procesi i sistemeve antizjarre si detektimi, sinjalizimi, evakuimi dhe i shuarjes së flakëve kryhet në mënyrë automatike. Në këtë mënyrë ofrohet shërbim dhe siguri maksimale për partnerët, klientët dhe të gjithë vizitorët. Gjatë një periudhe 6 mujore, në qendrën tregtare Metropol Center ishte mbyllur për shkak të fatkeqësisë që na ndodhi në datën 25 dhjetor të 2023-shit. Qendra tregtare Metropol Center sot hapet me një siguri maksimale në tre kate: tregun industrial, katin e parë dhe katin e dytë. Ju ftojmë të gjithë qytetarët e Lushnjës, gjithashtu edhe rrethinat e tyre të na vizitojnë nëpër dyqanet tona në rrjetet e hipermarket, pasi tani ofrohet një siguri maksimale me të gjitha standardet europiane. Blerësit shprehen të kënaqur për rihapjen e qendrës tregtare Metropol. Po, tani po. U erdhi më shumë edhe për ta parë, edhe për ta shohur, mbasi pas. Është një nga njësit me model në Lushnje, bile mund them edhe në rang kombëtar, ka rëndësinë vetë, sepse këtu vinë dhe pshonisë edhe marrin produkte nga qytetet tjera, që nga Pishini dhe në Berat, edhe nga Fieri. Metropol Center, i cili është një qytet brenda qytetit, falenderon qytetarët lushnjarë dhe jo vetëm, që janë pjesë e rrugtimit, pjesë e rritjes dhe suksesit të kësaj qendre tregtare. Hodhi një bishë cigare në tokë dhe i vuri zjarrin një sipërfaqe toke. Procedohet në gjendje të lirë shtetasi AB 28 vjeç, banues në fshatin Gërmenj i Vogël. Hodhi një bishë cigare në tokë dhe i vuri zjarrin një sipërfaqe e toke. Komisariati Policisë Divjak referoi materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin AB 28 vjeç, banues në fshatin Gërmenj i Vogël, pasi dyshohet se ka hedhur në tokë një bishë cigareje dhe si pasojë është djegur një sipërfaqe toke. Gjithashtu policia rrugore referoi materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin AM 59 vjeç, banues në fshatin Gryk, pasi duke drejtuar pale drejtimi një motomjet pa targa, ka humbur kontrollin dhe motomjeti ka dal nga rruga. Një shtetas të mitur, 17 vjeç, pasi duke drejtuar automjetin pa leje drejtimi, ka humbur kontrollin dhe automjeti ka dal nga rruga. Si pasoj, është dëmtuar lehtë 17 vjeçari. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme. Operacioni policor i koduar procesi godet një rast të shitjes së lëndëve narkotike në doza. Sekuestrohen 10 doza të lëndës narkotike, kanabis sativa dhe kokainë dhe vihen në pranga dy shtetas që u kapën në flagrancë në Fier. Finalizohet operacioni policor i koduar procesi. Sekuestrohen 10 doza të lëndëve narkotike, kanabis sativa dhe kokainë. Vihen në pranga dy shtetas që u kapën në flagrancë në lagjen 1 maj duke shitur doza të lëndëve narkotike, të cilat i përgatitnin në banesë. Pas disa muajsh hetime të kryera në kuadër të mega operacionit Tempulli, seksioni për hetimin e narkotikëve i DVP Fier në bashkëpunim me forcën e posaçme operacionale të DPPSH Tiranë finalizoi operacionin e koduar procesi, si rezultati i të cilit u kapën në flagrancë duke shitur lëndë narkotike në lagjën 1 maj Fier dhe u vu në pranga shtetasit SI, 23 vjeç dhe RO, 28 vjeç, banues në Fier. Gjatë kontrollit në banesat e këtyre shtetasve, shërbimet e policisë kanë gjetur 10 doza të lëndëve narkotike të dyshuara narkotike kanabis sativa dhe kokainë, të cilat u sekuestruan së bashku me një peshore elektrike, një grirëse bimore, një mjet prerës thik dhe 4 celular që shërbenin për këto veprimtari të paligjshme. Nga veprimet hetimore dyshohet se këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin siguronin lëndë narkotike, kanabis sativa dhe kokainë, i ndanin në doza në banesat e tyre dhe i shitnin në lagje të ndryshme. Në vijim të veprimeve procedurale për këtë rast u referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin EI, 42 vjeç, banues në Fier, pasi dyshohet se ka patur DNA për këtë veprimtari kriminale. Vijojnë hetimet për identifikimin e shtetasve të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme. Udhëheqës politik e diplomat shqiptare të huaj thanë të hënën në Prishtinë se Kosova duhet të marrë vendin e saj në familjen euroatlantike dhe për këtë është e domosdoshme ruajtja e aleancave me Perëndimin.
Udhëheqës politike diplomatë shqiptare të huaj thanë të hënën në Prishtinë se Kosova duhet të marrë vendin e saj në familjen euroatlantike, dhe për këtë është e domosdoshme ruajtja e aleancave me Perëndimin në konferencën me temë Rugova dhe Perëndimi, që u organizua nga Lidhja Demokratike e Kosovës në kuadër të shënimit të 25 vjetorit të çlirimit të vendit. Ish-kryeministri italian Massimo D'Alema tha se trashëgimia e ish-presidentit të Kosovës Ibrahim Rugova është më e gjallë dhe më nevojshme se kurrë më parë. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdixhiku theksoi se në 25 vjetorin e çlirimit, Kosova ka nevojë të ripërtëri kujtesën dhe të kthehet te idealet që e ndihmuan të dalë nga lufta për liri. Ne duhet të gjejmë jo vetëm kurajën për veprim të menjëhershëm politik, por dhe besimin në bërjen e këtij rrugtimi me plot bindje. Për ne, Perëndimi nuk është dëshira jon, është identiteti ynë. Ambasadori amerikan në Prishtinë, Jeff Hovenier, tha se është koha që Kosova dhe Bashkësia Ndërkombëtare të reflektojnë mbi interesat strategjike, duke u përqendruar më pak në krizat aktuale dhe më shumë në synimet e përbashkëta dhe rrugën e përmbushjes së tyre. Kurse kryeministri shqiptar Edi Rama tha se ish-presidenti Rugova ka lënë pas një trashëgimi të vyer për brezat e ardhshëm dhe tërthorazi hodhi kritika ndaj qeverisë së kryeministrit të Kosovës Albin Kurti për qasjen ndaj aleatëve ndërkombëtar, ndërsa theksoi se shqiptarët janë një popull i vogël i ndar në dy shtete, për të cilët mbështetja e miqve dhe aleatëve mbetet thelbësore. Udhëheqja e vërtet në kërkim të paqes plot matet jo nga aftësia për të ngritur gur pas guri kulla ngujime shkinse parimore, po nga mjeshtria për të ndërtuar metër pas metri urat e bashkëpunimit dhe ëndra për t'i patur që të gjitha me njëherë për mes një fitorje absolute, jo rallë shndrohet në makfin e humbjes së shumë çkaje për brezat tërë. Kryeministri shqiptar Rama takoi mëngjesin e së hënës presidentin e Kosovës Vjosa Osmani dhe më vonë gjatë ditës u ndërrua me çelësin e qytetit nga komuna e Prishtinës, por nuk ka patur takim me kryeministrin Kurti. Një studim i ri thotë se ndryshimi i klimës mund të ndikojë në matjen e kohës. Kthimi mbrapa me një sekond të orës globale. Matja saktë e kohës sot bëhet me përdorimin e rreth 400 orëve atomike në mbar botën. E ashtu quajtura koha universale e koordinuar është një llogaritje komplekse e bërë nga Byroja Ndërkombëtare e Peshave dhe Masave dhe bëhet në përputhje me shpejtësinë e rrotullimit të tokës, që ka një prirje të ndryshojë. Në vitet 1970, bota vendosi që ndryshimi midis kohës atomike dhe rrotullimit të tokës të mos jetë më i madh se një sekond. Shtojmë një sekond në orën tonë globale, kur dallimi mes dy njësive matëse është rreth një sekond. Komacit kanë shtuar nga një sekond në sistemin e matjes së kohës 27 herë që nga viti 1972, por prej disa vitesh ka patur spekulime se mund të jetë e nevojshme dhe zbritja një sekonde. Në një botë që mbështetet tek ora, këto ndryshime mund të shkaktojnë probleme. Në disa raste këto probleme kanë qenë të mëdha, të ngjashme me ato të uljes së avionëve, sepse kompjuterët pushuan së funksionuari dhe ne nuk e dimë nëse ky problem do të përkeqësohej nëse zbresim një sekond në sistemin aktual të matjes së kohës, thot Matsakis, ish-punonjës i Observatorit Detar të Shteteve të Bashkuara. Por një studim i ri në revistën Nature thotë se ndryshimi i klimës mund të ketë shtyrë nevojën për kthim mbrapa me një sekond të orës globale. Në Arktik është bërë më ngrohtë dhe kjo ka shkaktuar një shkrirje të madhe të akullit që rrjedh nëpër oqeanet në gjithë botën. Ngroja globale ka shkaktuar një ngadalësi në ritmin e rrotullimit të tokës, thotë Agnew, studiues në Universitetin e Kalifornisë në San Diego. Ky ngadalësim krijon nevojën për kthim mbrapa me një sekond të orës globale mes viteve 2026 dhe 2029. Megjithatë, ky efekt në dukje pozitiv nuk mund të krahasohet me efektet negative të ndryshimeve klimatike, duke përfshirë rritjen e nivelit të detit, thonë studiuesit. Duke patur parasysh problemet që mund të shkaktojnë ndryshimi i orës me një sekond, autoritetet globale të matjes së kohës votuan për shtyrjen e saj deri në vitin 2035. Diskutimet mbi përputhjen e kohës së koordinuar universale me rrotullimin e tokës pritet të bëhen në konferencën e ardhshme që do të mbahet në vitin 2026. Këto ishin lajmet tona për sot. Lajmet i gjeni dhe në internet në website-in 4plusmedia.tv. Miropafshim.